Dhe pas këtij materiali që sapo ndoqëm, duam të kuptojmë pak më shumë edhe më në detaje se çfarë është homeopatia. Andaj kemi të ftuar në studio doktorin e shkencave mjekësore Josif Risto, i cili është edhe farmacist. Doktor, mirëse erdhët, kënaqësi që kam në studio. Mirëse gjeta. E fillojmë me një shpjegim, ne ndoqëm materialin, por duam një shpjegim nga ju natyrisht se çfarë është homeopatia. Pra, mund ta shpjegoni edhe parimet e saj? Patjetër. Tani homeopatia është një disiplinë mjekësisë alternative. Para se të flasë për homeopatin, duhet të them shkurtimisht se ku bën pjesë kjo disiplinë dhe si u krijua kjo, si e pati gjenezën. Historia e mjekësisë fillon me mjekësinë empirike, e cila në saj të babait e mjekësisë Hipokratit, ajo kaloi në mjekësinë e traditës. Më vonë, Galeni, me përgatitjen e recepturave të para mjekësore, e futi mbi bazë shkencore të asaj kohë, mjekësisë traditës, mjekësinë. Dhe në shekullin e 19, falë Avicenës, një mjek arab, i cili grumbulloi të gjitha pasuritë mjekësore të kohës, të mjekësisë arabe dhe Bizantit, dhe krijoi traktatet e mjekësisë. Dhe nga shekulli 11 deri në shekullin 17, mjekësia ka qenë një mjekësi e traditës, mjekësi e bazuar në themelet e Avicenës, pra të mjekësisë së Hipokratit, vazhdimësia e saj. Dhe në shekullin 18, nga fundi i shekullit 18 dhe fillimi dhe jo nga fundi i shekullit 19, 1880, ka filluar një revolucion në teknologjinë si në çdo fush të jetës, edhe në mjekësi, teknologjia bëri një revolucion në mjekësi. Dhe kush ishte revolucioni? Revolucioni ishte këtu që medikamentet, ato principet aktive të izoluara tek bimët në atë kohë, mundet edhe të sintetizoheshin. Dhe kjo krijoi një forcë të madhe tek mjekësia, duke e çuar në një stad më të avancuar. Pra, mjekësia e traditës kaloi në një stad më të avancuar. Një pjesë e mirë e mjekësisë së traditës nuk pati mundësi, dhe sot e kësaj dite nuk argumentohet. Ka efikasitetin në praktikë, por praktikisht shkencërisht nuk argumentohet. Nuk është studiuar plotësisht. Kjo është mjekësi alternative. Tani, mjekësia alternative pas këtij revolucioni, për çu bën mjekësi, shumë studiues shkencëtar, mjek të dëgjuar të asaj kohe, prepozuan disa lloje mjekësish, si mjekësinë homeopatike, mjekësia bimore, fitoterapia dhe disiplina të tjera të homeotoksikologjia. Ishte një revolucion përsëri, por përsëri kemi të bëjmë me një mjekësi e cila nuk ka argumentin shkencor. Ta zëm të marrë një më të thjeshtë, që ta kuptojë publiku, po, shumë mirë. Kemi hipnozën. Hipnoza është një terapi që përdoret edhe në mjekësinë moderne sot. Drejt. Ose psihiatri ose meditimi. Patjetër. Por këto nuk mund të quhen metoda shkencore, sepse nuk ke një argument, nuk mund të argumentosh se si ndodhin, pse ndodhin, nga ndodhin. Por që funksionon. A bravo. Psikiatrët, pra mjekët e të gjithë specialistët e mjekësisë i përdorin. Pra këto ngelen akoma të në nivelin e mjekësisë alternative. Është një alternativë e cila nuk do të thotë që duhet të përdoren, ose nuk do të thotë që duhet të përdorë dikush tjetër, duhet të përdorin mjekët, specialistët e fushave të ndryshme. Pra, këtu është e njëjta gjë dhe me homeopatinë që po flasim sot. Kjo është një çështje që për herë të parë u propozua në fund të shekullit të 19 nga një entitet 1880 nga Samuel Hahnemann, një mjek gjerman. Bile, mund të them që mjekët gjerman dhe francez kanë qenë, më thënë, promotorët e ngritjes së disiplinave alternative, që sot përdoren dhe sot. Me që jemi sot, dhe më thënë, bëm një historik shumë interesant edhe shumë të nevojshëm përsa i përket informacionit. Por ndalemi pak të situata aktuale mjekësisë alternative në Shqipëri dhe konkretisht për homeopatin. Po, tashi që të flasim për Shqipërinë, duhet të flasim njerë për mjekësin homeopatike në botë. Sot në botë ka disiplina, ka mjekë homeopatë, të cilë pregatiren në universitetet të posaçme të mjekësisë alternative, të disiplinave të caktuara, si që kemi në fakultetin mjekësisë tu, është një fakultet
universitet i cili përgatit specialistët të mjekësisë alternative. Jo vetëm homeopat, po edhe specialistët tjerë. Kjo ndodhë në përbot? Po, jo në Shqipëri. Tashi, komoditeti jonë, si Shqipëri, nuk kemi mundësi që ne të ngrim një universitet të tilë. Pra, puna jonë duhet të synojë në plotësimin e dijeve, ose në marjen e dijeve të mjekëve tanë, të specialitetit të ndyshme për disiplinat të ndyshme alternative. Dhe do ishte mirë që unë e kam propozuar këtë, që në fakultetin e mjekësit të kishte një lëndë të posaçme, të cilët studentët duhet të merrnin në disa leksione për disiplinat të ndryshme të mjekësisë alternative. Për derisa po thoni që ka universitete në përvëndet të ndryshme të botës, kuptoj që ka dhe një kuadër, besoj, ligjor në basët cilit funksionon kjo loj mjekësie, por në Shqipëri jo. Kemi një kuadër ligjor? Jo, nuk ka. Bile, kuadër ligjor i ushtrimit të këti profesioni është. Është, për ushtrimin e këti profesioni është. Po, pa tjetër që është. Por, si që thash dhe në fillim, problemi është i vështirë, sepse regjistrimi i barnave homeopatike nuk mund të bëhet. Bile, në vitin 2016, shtetet e perëndimore mbrullan gjithë materialet homeopatike, pra studimet që ishin bërë në këtë fushë, dhe tentuan të bëni një regulore të si që është për barnat alopatike, barnat alopatike, barnat shkencore që qarkullojnë, që e në alopatike. Këtu që në bajna homeopatike. Tani, dhe nuk arritin do të të bëni, pra nuk ka një regulore të përcaktuar. Pse? Sepse duhet, si e qëtasht që një preparat të registrohet në një, duhet të ketë garancinë. Garancinë do të siguria, efikasiteti i barit. Siguria dhe efikasiteti bazojnë të dozimi i sakt, bazojnë të principi aktiv edhe shumë gjëra të tjera shkencore. Doktor, që ta bëjmë pak më konkrete, ju thoni kuadri ligjor në basë të cilit mund funksionoj dhe në Shqipëri homeopatia ekziston. Nëse një pacient kërkon preparatet të caktuara, qofte dhe trajtim nga mjek homeopat, ku mund t'i gjej? Gjithmonë në Shqipëri flasim? Në të gjotani, kjo është një çështje e cila nuk vetë fjalë vetëm për barnat homeopatike, por edhe për barnat alternative. Barnat antioksidant, barnat plotësuse, barnat homeopatik, homotoksikologike, i ka një sërë preparatesh barnash të cilat janë të mjekësisë alternative. Dhe këto në Shqipërin nuk ka në, më thënë, një regulore të posaçme. Nuk ka një regulore të posaçme në Shqipërin. Nuk ka një regulore të posaçme. Mjekësia bimore, tek ne, që vend jemi një vënd të cili ka një bimësit shumë të pasur dhe të larmishme dhe cilat mund të bjet në shërbim të kujdesit shëndetësor dhe me një kosto shumë të ullët dhe mjaft të leverdishme për ekonominë tonë edhe për shëndetin e populatës, ne nuk kemi një regulore të caktuar. Po me që e përmëndët, ka një diferencë mes homeopatis edhe mjekësis bimore? Ta që parimi i mjekësis homeopatike është i tillë. Pra, njëherë, mjekësia alternative dalohet nga mjekësia moderne, pasi mjekësia moderne lufton shkakun e sëmundjes, simptomat e sëmundjes. Ta zëm, ka temperaturë, do jepet një lash për mbrojtjen e temperaturës. Ndërsa, mjekësia alternative, ku bën pjesë dhe mjekësia homeopatike, nuk lufton shkakun, por nxit aftësit vetë shëruse të organizmit. Këtu është dalimi. Dalimi. Pra, për shembull, në rastin e temperaturës, që ta kuptojmë prapë konkretisht, nuk do merrnim një ilaç që frenon temperaturën ose e ul, i cili do të rrit temperaturën. Bari homeopatik, pra, është një substancë e holluar disa herë, dhe ajo ka një veprim në organizëm që të rrit temperaturën. E rrit. Bravo. Edhe më shumë. E rrit edhe më. Më thanë, janë rritje të moderuara. A, ok. Në këtë kushte, organizmi vetë aktivizohet për të ullur temperaturën. Pra, ne stimulojmë aftësit e organizmit të vetë të shërohet. Këtu është të thelbi i gjithë filozofisë të mjekësisë alternative dhe të homeopatisë në të rast. Për të marrë një shëmbull tjetër konkret, si mund të luftojmë ose të shërojmë me homeopatin, dikë që vuan nga tensioni lartë i gjakut? Po, në të njëtën mëndyrë. Tensioni lartë i gjakut vjen si rezultat i spazmave të enve të gjakut. Parë, ngushtimi të enve të gjakut. Do t'jepet një preparat i cili rrit tensionin e gjakut. Që rrit? Po, sigurisht, që rrit. Mekanizmet kompensatore të organizmit detyrojnë që vetë
të bëhet një çlirim. Por nuk rrezikojmë në këtë rast edhe më shumë individin e sëmuar? E thash, dozat e preparateve homeopatike janë aq të vogla sa mund të themi të janë të papërfillshme ose të barabarta me një bar placebo. Pra që zërese nuk ke substancë vepruese fare. Ai organizmi dhe organizmi në këtë rast kanë ndjeshmëri të ndryshme. Një person i përgjigjet mjekimit homeopatik ndryshe nga një person tjetër. Pse? Patjetër, sepse kanë ndjeshmërinë ndryshme. Të gjithë unik në mënyrën se si funksionon organizmi, natyrisht. Po, në këtë rast ka shumë rëndësi kjo sepse mund të japim rritje të tensionit siç tha ju dhe mund të krijohet një problem. Prandaj po them, pra dikush që na dëgjon në këtë moment mund thotë e pse duhet rrezikoj unë me këtë lloj mjekësie nëse më rrit tensioni, nëse më rrit temperaturën. Pra për të kuptuar avantazhet, pse dikush duhet zgjedh homeopatin në krahasim me mjekësinë shkencore. Po pse duhet të zgjedhim neve një preparat i cili krijon liron spazmat e asaj? Mund të liroj spazmat më shumë se sa duhet dhe mund të jap probleme të tjera, komplikacione në sistemin e qarkullimit të gjakut. Pra, ne shohim efektin që duam, pra kemi temperaturë, ne shohim efektin nëpërmjet ilaçit të ndalimit të temperaturës, por nuk shohim atë efektin tjetër për cilin ju po flisni. Por kjo bëhet me studime. Prandaj tham që edhe në mjekësinë alternative, mjekësinë homeopatike vazhdimisht bëhen studime të thelluara. Ashtu sikurse në mjekësinë alopatike, mjekësinë shkencore, bëhen studime të vazhdueshme. Ne në farmacitë tona ose mjekët gjatë praktikës përditshme raportojnë në të gjitha efektet anësore të banave që konstatojnë në punën e tyre të përditshme. Këto grumbullohen nga qendrat tonë që kemi të farmakovigjilencës, që quhet kjo gjë, dhe këto çohen në qendrën kombëtare në Organizatën Botërore të Shëndetësisë dhe planifikojnë studime për këto efekte anësore që e njëjta gjë ndodh edhe me banat alternative, homeopatike. Pra, ato janë studiuar dhe janë studiuar që të futet një banë në qarkullim, ka një sër procedurash. Nuk mund të rrezikohet. Është prashti kontrolluar, nuk është se rrezikon jetën e individit. Është, pastaj më fal, pastaj kjo bëhet në drejtimin e mjekut homeopat, i cili e ka eksperiencën e dur, si që ka mjeku shkencor, mjekal, këshu konvencional, mjekësia konvencionale që e mjekësia moderne, si mjeku konvencional, ka eksperiencën e ti, ka atë mënyrën e ti të trajtimit të sëmurit, edhe ata kanë mënyrën e tyre të trajtimit, këshu që në rreziku për komplikacionit, është i pëthuese i pa mundur. E kuptoj. Edhe një gjithë të fundit shumë shkur, doktor, kur duhet ta zgjidh dikush homeopatin? Do të ka raste specifike apo në çdo moment? Unë do të sugjeroja që edhe në bazë të sondazheve që bëhen, tendenca e botërore sot është që 65% e pacientëve preferojnë marrjen e mjekësisë alternative. Sepse banat alopatike japin efekte anësore. Kanë efekte anësore veç akumulimit marrjen në doza të gjata, sepse është detyruar se të sëmundjet kronike do të marrë mjekimet e gjata. Edhe bezdia ka shumë kostoja e lartë e trajtimit. Kosto si për shtetin, edhe për individin. Ashtu. Tani, zgjedhja në rastin e barit homeopatik nuk mund të bëhet direkt nga pacienti. Pavarësisht se ai ka të drejtë të, sepse kjo ka të bëjë me një profesionalizëm. Pra mjekimin e homeopatik e bën specialisti që duhet të jetë. Pra, aji mund të marrë mjekësi bimore, fitoterapi, mund të trajtohet me naturopati, me mënyrat të tjera që të kufizoj marrin e banave alopatike. Kupton, këtu është qëllimi, zgjedhja e pacientit duhet jetë racionale. Nuk mund të thot aji se bëj qartë dua unë, me shëndetin tim, sepse unë shikoj në internet këtë, bëj këtë, dhe të bëjë zgjedhjen. Ai duhet të konsultohet me specialistin që ndjek. Patjetër, patjetër. E trajtuam në emisionin e kaluar efektet që ka doktor interneti apo doktor Google, kështu që duhet gjithmonë vizita tek specialisti. Doktor, faleminderit shumë për gjitha shpjegimet. Faleminderit.